Për herë të parë në përputhje vjen Roza Lati. Kam bërë detyrat e shtëpisë, kam studiuar. Kështu si shalqim me prof të dukem, Lela? Po, mi normal, gocat me prof janë. Tregon që je një gocë me vetbesim, dhe mua kjo më pëlqen. Tani, më falë, ku ishte vetbesimi? Të rish me javë të tëra e me muaj të tëra të bësh të vështirën me një mashkull, pasaj kur bën seks më në fund, kupton që si shalë gjë. Ti ka muaj të kokë. Okej, mund të them që personi që kam pas në atë kohë ka qenë ka shtru goxha dhunë, si fizike dhe psikologjike ndaj meje. Kulm xhelozie. Vetëm që pse unë shikoja nga dritarja. Dhe ti e fale, e po është faje jotë zemër. Mendoja dhe dëgjoja nga të tjerët që në qofë se unë e lë këtë çunin dhe do një dikë tjetër, ajo është një kurë. Kam patur një baba të dhunshëm, i matë ka ndruar jetë nga tumori në kokë. Rita ime u detyrua të rinte me të për fajtë të kohës. Ama ditën kur Rita pa që unë blidhja rushat dhe futesha poshtë krevatit, sa i gjoja zile në bicikletës të ti mati, ajo nuk pyeti për asgjë në botë. Ka nëna me fëmijë që thon stop dhe largohen, e jo më vajzat e reja. Kam vllajin më të vogël që është mami gjithmonë pas vllajit. Është dhe babi që është gjithmonë pas notrës. Dhe unë jam gjithmonë e parkuar në një cep të shtëpisë. Çdo gabim që ndodh në shtëpi e ka bërë Samona. Më ka bërë të ndihem në disa raste, të ndihem pak e vetmuar. Rrit të shtre fëmijë nuk është e thjeshtë. Është si të kesh prindër të tillë mendoj unë. Më duk sikur Samona apo të tallte, apo të ironizonte dhe më duk sikur të ka ulur dhe figurën tënde si mashkull. Ku e petalljen? Jo, Samona vërtet nuk përgjigje dhe fliste pak, po që tallje dhe ignorim jo as pak. Tani do të fokusohemi tek Romaldo, po prapo në lidhje me Marian. Doli emri i saj edhe në këtë puntat ku po ndishtim takimin e Romaldos me Samonën. Madje ai lapsus siç e bëre po tregonte shumë në fakt edhe u diskutua shumë edhe këtu në studio. Japën që shkoi, ju kishte takimin tuaj jashtë, gjë e cila ti e the edhe pak më parë, një takim që shkoi shumë mirë jashtë mes ju të dyve, por u ndjeve i zhgënjur nga komentet më pas në studio. Një koment në një batutë bërë nga Maria, e cila tha që Romaldo ndoshta është djalë mami. Një koment ky që bëri që të kishte shumë hilaritet në studio, por nga ana tjetër ti u ndjeve shumë i ofenduar. Madje aty që tha Maria e konsiderove edhe gënjeshtër. Ne do t'i kujtojmë edhe një herë të gjitha këto situata dhe më pas do t'i jemi me Romaldon edhe me Maria në një përballje për të folur pikërisht për këtë moment të ndodhur javën e shkuar, po edhe se ku është realisht marrëdhënia e tyre sot. Një ditë kur kemi qenë në backstage për xhirimet, Romaldo më ka thënë që lidhet me një gocë nëse e pëlqen apo e ka qef mamaja e vet. Edhe tani bie që Romaldo është një çumami dhe lidhet me e ke qartë, për zotin e ke qartë. Që e pëlqen mami vet dhe në momentin që mamaja e vet nuk i jep atë konfirmimin. Ne kemi plakën te me gjithë lëndë. Në momentin që mamaja e vet nuk i jep mami, unë të pëlqej atë gocë. Seriozisht e ke? Po, tekstualisht shumë ke se në backstage, bravo! Në qo se nuk e di shka për të thënë pak të mësoj fare se sa të poshtë... Shumë ke thënë, pse më ho tani, gjëra që ti ke thënë, mos i më ho. Gjëra akot, seriozisht e ke? Po, mos i më ho. Për të dhe një mendim mamaja, okej, po për të marrë vendimin jo, absolutisht. Ka të drejtë Maria, mamas nuk i takon fare raportet intime, personale, seksuale të djemëve të tyre. Në që se vazhdo në akoma kjo teoria në 2023-in është e të mërshme. Nuk ka qenë fare, që si që thotë Maria, që unë i kam thënë Maria, të shiko, ty të ka pëlqyer mamaja ime dhe pos pëlqyer mamaja nuk ka shansë në të jelë të në takim. Pastaj, kur mbaroi emisioni, ta marrë në telefon i thema, ta aftoj takim prapë, po më tha, jo, stojmë. Tha një gjaj që nuk është fare. Po të lëta fillosh ti me që ti e kërkove përballjen me mua. A e pe, ndo që tani qa kështë e ka të ndithur? Po. Si të du? Nuk thash në një gjithë të gabuar. Pjesa, qunit mami të nuk e quaj të gabuar, o Maria. E quaj të gabuar nga ana jote, sepse unë atë gjenë nuk ta kam thënë. Jo se është e gabuar pjesa e qunit mamit. Ma dje, unë jam krenar që të marrë mendime nga mami edhe nga gjithë familja. Edhe pse jo, edhe vendimet ti marrë edhe bashkë me ata, nuk ka asë në lëgjajet keqe.
Por, unë atë gjëti nuk ta kisha thënë. Biseda ka qenë shumë spontane, herën e fundit, do me thëmë para takimit, kër ne kemi që në backstage, dhe ti tekstualisht më ke thënë që ti do lidhesh me një gos në qofë se ka qëfë mamaja jote. Dhe aktualisht, pëlqimi i mamit tëndë, O Maria, isha unë, do me thënë, diri në atë momentet, ani huaj, nuk e ti. Në muhabet e sipër, në muhabet e sipër e thash, biseda të thash, ka qenë shumë spontane, se unë tani nuk mund të bëja një vojsa ku di unë se qa se biseda të thash edhe pak më parë që ka qenë një bisedë shumë spontane, dhe ti këshu më ke thënë. Tani ti bie që marrësh një vendim në momentin që dësh dhe mamaja jote dakord. Okej, ti mund t'i marrësh një mendim. Po ti nuk i ke veshët në vend, ti bie atë. Shumë në vend i kam. Ti ose mund t'i marrësh një mendim. Shumë, ose e ke mendje po vend tjetër. Po jo tani ti marrësh një vendim. O Maria, në momentin që neve kemi bërë takimin aty në hyrjen time të parë, që kemi bërë takimin aty, pasi kemi dalë në backstage, të kam thënë. O Maria, të kam thënë, mami ime kishte parë takimin e parë që unë bëra me ty dhe e të kishte pëlqyer si gotë. Unë nuk të thash që shikoj. Ja, pra po bie në kontradikt me fjalët e tua, me atë që më ke thënë në backstage, me këtë që po më thua tani dhe këtë po më mohon. A është e njëjta? A është e njëjta me këtë që të kishte pëlqyer dhe unë pa vendim në mend? Po të njëjtin gjë po më thosh edhe herën e fundit të takimit, po e mohoje. Shikoj, të shpjegoj diçka. Unë jam një djalë që kam ardhur këtu në Tiranë, nga Korça, nga rrethet e Shqipërisë, kam ardhur i vetëm. Pa ndihmën e prindërve, pa ndihmën asnjëriu. I kam bërë të gjitha vetë, kam arritur aty ku jam sot. Po, shumë mirë, dhe për gjërat që bën ti të duhet një vendim i madh. Okej, shqyr zot. Bravo për arritje. Atëre. Po për gjërat që ti, për vendimet që ti merr, të duhet një vendim i mamit. Po pse më mua mami më ka sjellë këtu? Biles ti herën e fundit të takimit më the që hajde se po marri mamin tim në telefon dhe ta vërtetoj që nuk është kështu. Po ashtu ngeli, se ti ashtu po e thoshe. Po pse më duhet mua një vërtetim i mamas tënde? Po sepse ti ashtu e thoshe, po pse unë tamam ta kam thënë ata? Si duhet të kuptosh gjërat si ti thon o Maria? Po jo pra, unë po të them shiko, që tekstualisht ashtu më ke thënë, siç e dëgjove edhe aty. Jo, m'gjoj pak, m'gjoj pak. Dhe ti e di shumë mirë se ke thënë këtë gjë. Po të them prapë, po të them prapë fillim, m'ler pak, m'ler të flas pak, po të them prapë fillim. Te pjesa që thëçun imamit. Në qoftë se unë ty në backstage do ta kisha thënë ashtu siç ti e the tekstualisht, unë do ta pranoja dhe do ta merrja. Ashtu e the dhe po e mohon. Nuk e kam thënë ashtu Maria, po ti duhet ta pranosh që shikoj që gabimi im ose. Po jo, nuk ishte fare gabimi im, se ti atë gjë më lë të më kuptoj. Në qoftë se unë vërtet do ta kisha thënë atë gjë ashtu siç ti e the, për mua nuk ka asnjë problem i fundit. Dashuria për ne është dashuria që nuk vdes kurrë asnjë, kurse këto dashuritë të tjera vinë e ikin, a e kupton? Gjithsesi kjo tregon se ti je një çun i papjekur. Në momentin që ty të duhet të marrësh një vendim me ndihmën e mamës. Po prapë çon te vendimi. Ti bie që ti je një çun i papjekur. Po prapë çon te vendimi. Unë që ke dhënë të tjera përveç kësaj që merr vendime, më fal, me konfirmimin e mamit, ke edhe pjesë të tjera. Plus ishte edhe pjesa që shko gjëja e parë më e shpifur që mund bësh e shpifja o Maria mos e afut kot. Po ti thash shpifja, ti do të mbushësh emisionin me minuta dhe thua. Në takimin që ne kemi bërë jashtë, Duart Rokasi, na Duart Rokasi. Bravo, bravo, hajde Duart Rokasi. Po flasun. A di, shiko, A di sa gjë, a di sa gjë ulët. Në takim po flisni për punën. Ti me logjikën tënde duhet ta ndaj edhe unë. Ti më dukesh aq i prapambetur sa më the ti puthesh me dikën në qoftë se ti je në një lidhje. Po në qoftë se unë të afrohem tani do më puthi. Po jo fare. Mbaj distancën. Po i bie që ti ke një prapambetje pastaj. A është prapambetje? Po je i prapambetur. Jo mos e ndje fare atë puth. Po je i prapambetur se thua që unë do lidhem me atë që do. Do rish afroja. Me atë që do kem lidhje unë do ta puth. No, po, me atë që do kem lidhje po. Po, sepse po puthja ndihet, nuk jepet shumë. Nuk bëhet fjalë që ti ta puthësh, nuk bëhet fjalë që ti ta puthësh dikë. Po kshu i puth njerëzit ti. Po dhe mbase i puth kshu. Në momentin që unë ndihet ta puth dikë, mund ta puth edhe pa qenë me nevojë atje me. Po unë ndihet tani që ngrit aty. Atëherë ti bie, po dalim tek fjalët e mia. Ç'a fjalësh? O, filozofi 2023-shit. Ti në qoftë se nuk je në një lidhje, nuk e puth dikë dhe jemi në 2023-shin. Tash jemi më mirë. Po, shumë mirë jemi. Shiko, Maria, më mirë për mendimin tim, se pjesa e takimit që ne kemi bërë, unë ta thash, ka shkuar shumë mirë, kisha përgatitur edhe shumë gjëra edhe për në studio. Po, shumë i mund të mi kishe të reguar gjërat e studio. Qa të reguar? Po, që ka se qa them unë? Ti thuaj prapa mbetur, qënë mamaja s'ka asin dhe problemi, po që nuk ta kam thënë dhe ti e thua, e do të tregoj gjërat e bukura në studio.
Po shumë mirë mund të më tregosh, nëse ti më ke vërtet qejf si thua, nëse ti mua më ke qejf si thua, jam dikush që ti ke shpropull çim për mua, ja ku shkon. Shkon, në momentin që ti thua vetëm ofendime gjatë gjithë kohës, jo po jo i pra. Po ofendon njerëj. Po si thash ti ofendimi pra pambetur, tallesh ti. Nëse ti merr si ofendim. Ti thua jemi në 2023, po pra, dhe ti thua se nëse nuk jam 2023, edhe ti thua un puth çdo shunë, puth mbuthet, atëse nuk jam e lidhur. Në momentin që ti e ndjen mund ta puthësh. Apo në qofë se ti ke pëlqim, ke një farë pëlqimi. Po mirë ti pse unë ngrita atërë, unë s'po e ndjeja. Po unë mund të ndjeja unë. Ke gjithë tjetër për të thënë? Jo, unë nuk kam gjithë tjetër, unë dua vetëm kaqë. Ta thash, çdo gjë me ne, po shkon të mirë, ti është pranoje që qej një gabimi im, që e thash atë që ti nuk e kishe thënë, edhe kaqë marojnë gjërat. Po, pse tani nuk po shkojnë gjërat mirë? Jo, fare, ta duket mirë ty? Po, shumë mirë më duken. Të ta refuzoj një djalë puthjen, unë për mua nuk duken gjërat mirë. Po s'ka lidhje, ka mentaliteti lidhje, mentaliteti jot. Po ma refuzon për shkak të mentaliteti, se ti ndoshta do të më puthësh, po e refuzon për shkak po, të mentaliteti. Po se ndje, o njeri, nuk e ndje të puth. A duhet të puth me zorë? Jo, s'të tha njeri të më puthësh me zorë, po thjesht pra. Problemin e ka mentaliteti jot. Ndoshta mund të kesh pëlqim dhe mund të duash të puthësh shumë goca, por ta prish mentaliteti. Gjithë punën në këtë mes e ke prishur ti, o Maria, jo, as mentaliteti, as... Nuk e kam prishur unë, punën da ka prish mentaliteti dhe fakti po, mirë, që ti i thiet qunë mami, njën nga vetja dhe unë nuk i pëlqej qunë atë mami. Qa gabimi ke bërë ti në gjithë këte? As një gabim. Seriozisht e ke perfekte, eh? Po, shumë perfekte. Shumë mirë, po. Më pëlqen. Kisha një pyetje të fundit, në qofë se ti dashuron vërtet një gocë dhe mami jot nuk është dakord, që do bëje ti, do jepje fund lidhjes? Jo, s'do jepje fund. Po që do bëje? Ti që të bëja? Do vazhdoja me gozën. Do vazhdoja me po mamin? Po, që më doa dhe e dua. Po mamin? Edhe mamin do të doja, si që e dua dhe tani. Qa lidhje ka? Jo, s'ka asnjë lidhje, shumë në rregull. Debate ka gjithmonë në familjen, s'ka asnjë lloj problemi. Po, po më njeri... duke shumë i papjekur. Seriozisht e ke? Po. E the dhe këta? Po, e thash dhe këta. Po, me papjekur a në këtë mesi e ti? Jo, më shumë se ty. Po mirë, dikush më shumë, dikush më pak, s'ka problem. Ke ndonjë gjë tjetër për të thënë? Jo, asgjë, unë mbylla kaq kisha. Edhe unë. Gjithë mirat. Gjithashtu. Në përballje që vetëm të tillë nuk e prisja, por dua ta nis me Marian e cila u ngrit në këmbë. Tani më trego pak për atë moment, ishte një provokim apo një dëshirë e jotja për një puthje? Ka qenë mund të them të dyja, por më shumë ka qenë një dëshirë e imja për ta puthur Romaldon. Por ai për shkak të mentalitetit të vet nuk mund ta puthi një gocë faqe në lidhje dhe o goca 2023-shit mos na tregon mentalitetin tash seriozisht e ke. Ka qenë tekstualisht shumë, t'ja them që nga fillimi. Po ta hapësh ta shohësh dhe takimin aty. Ça të bëje pranoje. Te ti gjithë ajo gocë bomba aty. Ura frua nuk ka shkaktuar asgjë fare. Asgjë fare. Me gjithë ato që ka, jo mi ka humbur komplet ndjenjat me gjithë ato që ka bërë. Jo, prandaj më çeshë as çfarë po çeshja. Ndaje në takime me të tjera dhe më përmend mua. Megjithatë ajo po guxon në pëlqimin që ka ndaj teje, ëh, edhe fakti që të del përballë. Jo, un për një punë. Jo, për momentin un s'kam asnjë lloj pëlqimi, as nuk e pëlqej, as e pëlqej. Tani ti ku pëlqimi ty? Po dhe ikën. Se që ditë duket? Po mirë sa të vjen prap pëlqimi. Do ta shohim. Do vi prap. Ne unë nuk e kuptoj pse po shkon kështu kjo marrëdhënie. Këta djem janë në këtë studio pikërisht për t'u njohur me vajzat, pikërisht për të bërë për vete vajzat cilat fillimisht kanë një pëlqim. E ka Marian përpara vetes dhe refuzon. Do të gjejë një mie një arsye për të thënë që jam e mërzitur me Marian. Po, shiko Bora, në fakt mbase ka dhe drejtë dhe bën dhe mirë se Maria është një gocë që nuk që duhet i bësh pak rezistencë, pastaj del nga qefi, e ka treguar, e kemi parë në studio këtë. Unë e kuptoj që ne presim që çuna sapo të vinë një gocë e parë, pavarësisht se unë respektoj shumë ato guximin që ka Maria, që unë s'do e kisha kurrë, po Maria e ka dhe bravo. Do të thësh nuk e meritoi puthjen kaq. Pse nuk meriton se meritoi? Hapësirën tënde personale. Të bëj një pyetje mos ma merr për keq. Si? E mendon çfarë mund të thotë familja për shkakun nëse do e kisha dhënë puthjen këtu në studio? Do kisha gjuhë. Maria sa ashtu siç thua afrua. Shikoni ta un ta thash diskutimin që pata me Maria un personalisht në këtë moment tani un nuk kam një inat që akoma s'm ka dal. Po nuk ke pse të kesh inat, se unë nuk të kam ofenduar që ti të kesh inat. Ti e more shumë personale, okay, edhe e pranove në fund po që jam shumë mami Maria, dhe okay. Po çfarë quan ofendim ti?
Po çaj qua në ofendim ti? Po nuk të kam ofenduar, po nuk e di se ofendim, si ti i merë gjërat. Po pak the, qa të qua është ofendim? A ta thashin fjallë të keqe unë dërtani në këtë diskutim? Po s'ke. Ka një gjë, Maria është person që flet mundin e vetë, pra thua dhe që e mëndon, s'ka pik takti, pra ashtu si që e thot, ashtu si që e mëndon, ashtu e thot, do më kam përshqipen që mungesa e taktit, konteksti që ishte, edhe hilariteti që shkaktojnë studio e ka lënduar një qik mdjenja, ta kuptojmë një qik Romaldon, bë, kemi një publik që në ndjek, e dim se si i mendojmë gjera shëshëria jonë, dhe të këthua është dikujt, pavarësisht sa i përpiqet të afshe dhe thot që unë se kam problem, jam krenar që unë t'jem djalë, mamaja, kur thot. Jo, kam problem, nuk kam problem. E shumë të kërështë, në fakt të dhja është, Roman, duke folur me maman të ndë pas transmitimit të asaj puntate? Po, pa tjetër. Cili ka qënë mendimi i saj, qëfar komentoja jo për të gjithë situatën? Ajo më ka thënë vetëm mos u mërzit, es për para dhe mos e vrit mendjen as për një lloj gjeje. Mua më ke këtu, ka thënë për çdo gjë do më pyesësh, edhe vendimet i marrim bashkë shumë. Po me këtë koment që bëri Maria në studio, në sytë e mamas tënde, si është ajo? Ajo prapë mirë ngelet, po kur shikoj këtë... Të me thënë, mami jot ka akoma pëlqim për mua. Jo, e ka. A, e ka, ndova se i kishte humbur. Maria, duhet të pyes edhe ty, në momentin që u çove në këmbë për të puthur Romaldon, çfarë prisje nga ai? Mendoje që do të çoje më një herë për të puthur apo mendova prisje që nuk do të çoje? Jo, faktikisht mendova se mund të ma kthente puthjen, po pastaj kur pash që thjesht rinte më shifte e pash që s'kishte asnjë lloj puthje në këtë mes. Nuk ndodhi sipas parashikimeve të mia. Përtej kësaj ata mbyllën me një kërcim me Maria. Kërkon një kërcim? Po, të kërkoj një kërcim. Maria, e pranon këtë kërcim? E pranoj. E pranon. Mirë, mirë, më mirë kështu, më mirë. Jo, moj. E janë. Sa më ndive keqa të të të. U zunë bëndë të të shtanga dhe unë tani, tani nuk më kuptoj të tamam se qëfar pëndonë. Qaun të Kjo ishte lëvizje shabë. Një sekunda vardhëm pak vete. Shikoj që aty që të bëjmë sa lëvizje të bukura. Regjia, vetëm një moment, mos më vini më zhipë. Shqyq kam mikrofonin. Qëfar me ndonë? S'kam do një koment, po me që ajo është qurë mami dhe kjo tjetra qurë mami. Pra, po i lë të dy, le të vazhdojnë. Mbanë, mbanë, se fyëll i ka 8 rrimë ati i të njëra. Jep, jep. Pe pas kërcimi, pas kërcimi do të klasë në Romando. Muzik. Ama vetëm bajlando jo prapë se do rrisi pëmë. Më kapi pak ngërçi. Po ngërçi pse po mirë drejtë.
Nga emocionet, nga emocionet, nga emocionet. Nuk soj përcej. Samona, ndjeve ta puthje e Romaldo? Po, ndjeva për Zotit. Në qofë se djemët e mamave janë si Romaldo, qofëshin të gjithë djemët, djemët mamash. Të gjithë. Maria. Mendoj se Romaldo e bëri nga inati, të që sa po bëri. Po, nga inati e bëra. Kjo ka qenë taki kërcimi më i bukur që unë kam bërë, në gjithë jetën time, në të studio me Samonën. Kjo ishte do me dhe? Po, kjo ishte, po. Po pse i bën gjërat nga inati? E bëra nga inati? Po. Fare. Jo, për ilë vërtetës tani, mos të vaj fare, se për inati ti e dire për kërcime dhe pas ta e le aty. Nuk është gjë e bukur që është një vajzë që ngjenet ashtu. Jo, thjesht, doja ta bëja... Nuk të bërin do gjithë madhe që të kërkoj me të puth. Kompliment është nga një ranë, shpreja një pëlqimi. Po, puthja nuk e ndjeja, akoma atë puthja, nuk e ndjeja, nuk e bërra kaq. Nuk mund ta lësh një vajzë ashtu, tani në mendimin tim. Nuk është fare gjë e bukur, se ajo nuk të bëri asnjë gjë të keqe. Çetër gjë të bënte diçka. Ajo vajza ka një orë që shan. Nuk të shau as pak. Ti the që nuk është shar ajo që i djalë. Mentalitete, ç'a nuk thot që nuk i mbaj mend tash as vllati mbaj mend tash. Nuk i dëgjoj fare ç'a thot. Po nuk është kjo mënyra për ta për të argumentuar ato që tha ajo, për të. Nëse mua kjo më duket më përshtatshme, edhe unë shijova ta kërcimin me Samonën. Mua më duk një lëvizje, një lojë shau shumë e bukur. Që nga përballe të dyve në karrige. Plus që ishte diçka që ai e bëri nga inati, kështu që ishte një lojë shau shumë e bukur. E para një herë Maria me guximin e saj mendoi se të mbështeti me shpatullën mbas muri dhe nuk dije si ta manovroje situatën. Mund të bëje, mund t'ja ktheje mbrapsht guximin, jo patjetër me një puthje, po mund ta vëje të ti në siklet vajzën duke u çuar në këmbë dhe duke ju afruar mu këtu. Po një loj. Po jo, se ti afrosha aq afër, unë afrosha se si shmak që do të mbush se ta dhe shtish. Nëse do të futë pasaj, nuk e lejon. Më mirë larg edhe i sigur. Po se do të futë pasaj, bine që ne të ishim në një lidhje, kështu që nuk shkonte. Kjo është gjithë bukura e një qifti. Që femra ka një puthjen, mashkulli shkon deri për para. I bën vetë gabimet e para dhe tani thua. S'ka bërë asnjë gjë gabim. Po pëlqeu shumë lëvizja jote e gurit me përzgjedhjen që bëre me Samonën për kërcim. Për pos Marias, që mbase, jo mbase, për realisht nuk është ndjerë mirë dhe këtë gjë e pam të gjithë, Samona nga ana tjetër, unë ndjerë shumë mirë edhe pati një... Ky ishte kompliment i bukur për të, me që i ka qef komplimentet. Jo, në emisionin e kaluar, Samona e një burin një minus Romaldos për po pra, të minusin që i thashë e reguloj tani. Po kjo momenti tani ishte një plus? E reguloj. Ishte një plus tani, ja? Më fala, mund të më një pyetje se ta vetëm unë, po mendo kam kështu. Tani kemi gjithë kohës që pavarësisht se takimi ishte mes ju të dyve, u fol më shumë për Marian. Dhe vetëm se erdhi në një moment që zjati dorën ty për kërcim, ndërkohë që ftoi një vajzë tjetër, që ka një gjë e bukur kjo? Se kjo mua më duket më shumë sikur përdori ty për ti dal inati me Marian, se mua nuk ishte më se dukshë. Shumë do të ishte romantik ndaj ti, gjithmonë do fliste për ty. Po pra loj shau. Unë nuk e di. Qofsha unë e gabuar. Duke marrë shkath nga pjesa e takimit që kaloi, që shkoi shumë mirë me Samonën, duke marrë shkath edhe nga pjesa tjetër që pati edhe atë prekje në studio që ju përmend dhuna, familja, gjëra këto, unë ndjeva ta bëja një takim, një kërcim se e ngatroj me Samonën. Thjesht kaq. Ke shumë të drejtë. Oh. Janë ndërlikuar kaq shumë gjërat për Romaldon tani në këtë pikë të programit, edhe pse pak koka që është bërë pjesë për puthen, megjithatë në zhvillimet që e kanë ndjekur këtu në program kanë bërë që në këtë pikë Romaldo të ketë historitë shumë të komplikuara. Do të shohim në ditët në vazhdim se si do të shkojë, duke menduar që të gjitha këto ditë kanë qenë me vështirësi të mëdha. Një herë i shkon takimi shumë mirë me Marian, por është një koment në studio që i prish shefin dhe thotë që me Samonën më pas është ndjerë më mirë akoma në takim, pavarësisht se Samona nuk tregoi një interes shumë të madh për Romaldo në takim. Pas përballjes gjet po prap Samonën për këtë kërcim. Do të shohim javën e ardhshme se si do të shkojë, megjithatë shpeshherë konkurrentët tonë përputhen ndodhen në vështirësi të tilla. Megjithatë, tani do të kalojmë në një moment tjetër. Ne shpeshherë këtu në studio kemi opinionistë të tjerë të ftuar të cilët japin opinionet e tyre. Kemi Antonetën shpeshherë kemi patur në këtë studio, duke qenë se është një nga vajzat që e ka patur këtë eksperiencë në përputhen e parë, duke thyer tabu e sa herë kemi folur për gjithë eksperiencën tënde, por kemi edhe Rozën e cila është për herë të parë. Unë Roza, jam e virgjër këtu. Këtu po. Roza, jam kurioze të di kur e ke ndjekur përputhen, kur i sheh këto takimet, ke menduar ndonjëherë si mund të ishte ti në një takim në përputhen?
Po e kam menduar, absolutisht, është si të shofësh një film. Edhe, po pse ja tha kështu? Po sikur t'ja thoshte kështu, po ky djali pse s'e bëri përqeshur atë? Edhe e kam menduar, personalisht unë ta bëja një zgjedhje që të vija në përputhem për të njohur dikë, unë si Roza Lati nuk do e bëja, sepse te pjesa sentimentale unë jam shumë diskrete për publikun. Për shembull, mua më di opinioni që unë jam single. Po në fakt? A, do vazhdosh të thuash, duhet të dini që unë jam single. Do me thot, përgjigja që unë kam qef të jap në këto rast të Bora është babain e fëmijëve se kam gjetur akoma. Pjesa tjetër nuk jap koment. Kështu që personalisht jam shumë rezervuar, sepse të qenurit person publik nuk të lënë rehat edhe kur s'ke gjë, imagjino kur ke diçka. So, kam zgjedhur gjithmonë ta mbaj private jetën time sentimentale. Por pse jo dimsoja çunave për shembull, të dini të ngasmoni goca se kam shumë rezerva. Vërtet? Më shumë do këshilloja çunat se sa vajzat e programit? Edhe vajzat patjetër. Edhe vajzat patjetër. Për shembull, mund ta nis me një një detaj të vogël. Shiko, nëse do të pyes realisht, e bën një takim në studio, do doje të zgjidhe njëri nga djemt për të realizuar një takim këtu në përputhje. Si do të ishte? Po, një masterclass takimesh. Shiko, mund të zgjedhësh dhe njëri nga vajzat nëse do të këshillosh një vajzë. Ose nëse do të tregosh se si do ishte një takim ideal, mund të zgjedhësh njëri nga djemt. U vura në stres. Nuk e di. Si më ndonë ju? Unë them që të bësh një takim për të reguar se ti ty të nje opinioni publik për një gocë të lirshme, për një gocë që e thua gjithmonë atë që më ndonë. Dhe unë për shumë personalisht, si mblesi emisionit, kam qef të të qotë ty në takim, masterclass me njëri nga këta djemët, për ti të reguar gocëve se si zbuten këta quna. Okej, okay, qëndroj, dakord jam. E, tentojmë, e, bëjmë një takim. Ke një zgjedhje? Ke një zgjedhje, një nga djemt? Po, duke i parë djemt, i pari Artioni, binjakët, shoh shenjën e binjakëve në dorë. I dyti djali me tatuazhe, the cool guy, shumë stil italian. I treti shumë turkish, shumë turk. I katërti është djali me kulturë. Unë do zgjidhja binjakun. Binjakun, ha? Gjithmonë binjakun. Mirë. Artion, të të pyes të? Jo, e provojmë pa tjetër. Dhe e provojmë pa tjetër. Për mua e privilegj, pëse jo. Mirë, juftoj të dyve të shkoni tek Koltuku i takimeve. Jemi të gjithë shumë kurios pa tjetër të shohim Roza Lati në një takim. Do me thanë, unë do zhvishëm? A ti bëtë qëpar të duash aty? A ti bëtë qëpar të duash ty? Do zhvishëm. Pa tjetër. E, e bukra është që, unë fa shta hiqja tjetë, lisja pakun, të këshu kamat mos t'ikim fjallë. Atëre. Ti duhet ulesh këtu, unë ulem këtu. Shikoni që mos të ndërpres më unë në këtë moment, po jap disa informacione dhe pastaj ju vazhdoni pa ndërprerje fare në takimin tuaj. Cetaphil, një prej markave prestigjioze të kompanisë zviceriane Galderma, që prej më shumë se 7 dekadash inovacioni ofron zgjidhje për problematikat e veçanta të lëkurës. E gjeni tashmë edhe në Shqipëri. Zbulo gamën e gjerë të produkteve Cetaphil në rrjetin ditë-nat dhe dhuroj lëkurës tënde për kujdesin optimal. Jemi gati tani me zi presin të gjithë të shojmë Roza Lati në një takim romantik në përputhen. Më falë se unë qesh nga emocionet. Edhe unë qesh gjithmonë, më thërri më. E po, ua, binjakët edhe ti? Zonë, jemi dy binjakët mirë. Pa tjetër, tani bën 4 njakën e në fakt, po nuk e prisja ti isha ullur me ty. Pa tjetër. Po, gjë më të bukur nuk do ketë. Tani, si fillim, i dashur Artion, ajo që unë do të këshilloja. O, këshillo gocat ti, vazhdojmë bisedën. Të këshilloj gocat? Po, vazhdojmë bisedën, s'ka lidhje. Jo, ajo që unë do të këshilloja ty si mashku, nga eksperienca ime dhe nga shija ime që unë kam se si të më gjuaj mua një mashku, bën shumë punë humori. Gjë që unë e kam. Kur ke sensin e humorit, sepse Marilyn Monroe ka thënë, "If you make a girl laugh, you can make her do anything." Nëse e bën një vajzë të qesh, mund ta bësh të bëj gjithçka. Kështu që kjo është mënyra më e bukur për të zbutur, për të thyer akullin, edhe për të rrëzuar murin. Ti ke zgjedh binjakët, të ke bërë gjithë të zgjuar ti, që më zgjodhe mua, se ne jemi gjithmonë me humor, e kupton? Kështu që këtë këshillin e parë kam gjithmonë këtë të humorit. Për shembull, një teknikë e bukur që më kanë bërë një herë, më ka ardhur një djalë kur kam qenë në bar, edhe pse një fjalë thjesht po më shifte. Edhe më tha, më falë, tha Rosë, të të bëj një pytje, sa me ndonë ti se peshon një ari polar? Unë isha duke pyrat gotën time dhe këthem,
çfarë? Sa më ndonë, tha, se peshon njari polar. Se di, thash unë, 200 kile, e, mjaftushëm për thyë rakullin. Që kemi, tha, Instagramin tim, tha, të lutë, mund ta marrësh më shkruaj, se kush e di sa të shkruajnë ty. Do me thënë, qasja që a i bërë me të qeshur, me të qeshur, me thënë, u me të qeshur, duke qeshur, bajta mora telefonin dhe ha, duke qeshur, u futa në bised me të, më kupton? Kështu që është mënyrë e mirë. Tani ti për shembull si do futesh në bisedë po ti isha unë në një bar? Unë nga do dal nga biseda se për të futur futem çdo cep me ty, kështu që ha njëherë më trego. Po s'ka, varet nga situata si je me këje. Po unë jam tani me borën. Po, po bëj kamarierin unë, s'ka problem, marr porosin. Pina kolada. Vit marr porosin. Vjen me si kamarier, patjetër. Hiqë si kamarier. Po. Nice move. Ke parë Will Smithin? Jo, se kam parë Will Smithin, janë lëvizjet e mia personale. Okej. Okay. O Bora, hëmi, sa bukur ishe veshur atje, më pëlqeve shumë. Zemër shumë, yll, yll, yll. Po me Donaldin qa bëhet, o zemër? Sa kohë bëtë bashkë? A, qundit lutem, hë? Do, të jam tek porosia, unë qëfar do pi e ti. A, qëfar do pi? Po. Atere, unë them, duke qënë se sa kemi ardhur dhe të gjithë që kanë të nxehur tashmë, dy shots tequila, me kripe dhe me lime. Pa tjetëri, siel, po dojnë trejat, ose dojnë dhe unë pjese tryez, ose mundimin, gjitha do ule me ju. Do ulesh? A, jo, të lutem, jo. Jo? Jo, absolutisht. Absolutisht. Si. Unë kam bërë një djalë për vete, një lidhje time të dikushme, e kam bërë për vete ku mora vesh ai nuk dinte anglisht. Unë di anglisht shumë mirë, kishim bërë kurset e shkolla, unë kolegj turk, kam lëndë shkencore i bëja në anglisht, edhe kam qënë shumë mirë me anglishtën që në vogëli, dhe ky nuk dinte anglisht. Dhe unë e bëra për vete atë djalin, kur ula duke pirë kafe dhe kur po i flisja, thjesht po i përktheja tekstin e këngës të Aerosmith. Do me thënë, unë në ullur po i përktheja këngën I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, cause I'd miss you baby, and I don't wanna miss a thing. Këtë këngë duke bërë bised, unë thjesht tekstin e këngës po ja përktheja në sy, ra brënda i. Gëzon. Je shumë edhe pa folur provokuese. Un jam pak lojçake. Por kjo më pëlqen. Kjo më mirë të fjalës. Kjo më pëlqen. Varet çfarë pëlqen njëri un si marsh dhe pëlqen një gocë që të jetë në shije të tilla. Gjë që është shumë e bukur. Ndoshta na lidh shenja e binjakëve, ndoshta janë shijet e mia që mund të jenë personale, që s'ka lidhje me shenjën. Pastaj karaktere, personalitete pak të përafërta. Por tipi hedhur, tipi hapur, tipi që gjithmonë e kthen dhe gjërat me shaka, shumë interesante dhe më tërheq shumë. Më vjen mirë. Tada. Në kurse tek divani i takimeve, si e ke ti qasjen me këta djemë që janë më të vegjël në moshë se ti? Në fakt, më ka ndodhë shpesh që më të më ngacmojnë djemë më të vegjël në moshë, sepse unë s'duken për moshën që jam. That's a true story. Me thëmë të drejtën e dashur, normalisht i pys për moshën, qesh, tregoj moshën time dhe i them se cilin nga ne kërkon gjëra të ndryshme në jetë. I bie pak shkurt në këtë fjali. Sepse unë jam në atë fazën që s'kam qef clubbing, unë jam në atë fazën që s'kam qef lojrat, unë jam në atë fazën që dua qetësinë, dua chill, dua të rinë në shtëpi, të bëj një pjatë pasta, të shof një film, të flas me partnerin, të bëjmë planet për të ardhmen, të ndërtojmë, të build, të jemi në progres. Unë jam më shumë për të folur për të ardhmen, se sa ajde shioj momentin, se jam faza në jetë. Ija, ija, Rosa, faleminderit shumë. Artyom, faleminderit. Faleminderit. Një takim ndryshe nga çdo takim tjetër që shohim këtu në Përputhen, kishte shumë teori brenda, shumë këshilla se si duhet shkoj një takim realisht. Megjithatë, Rosa, unë të falenderoj shumë që ke qenë sot në Përputhen, të falenderoj për këtë takim që i blejtë kaq shumë edhe çunave dhe gocave këtu në program, por edhe për gjithë opinionet e tua për takimet edhe për protagonistët që folëm më parë. Faleminderit. Shumë mirë, u kënaqa pafund, shpresoj të vi prap. Të presim. Dhe do ju gjykoj. Do përgatitem herë tjetër. Hajde pra. Roza, falenderoj, falenderoj edhe unë për takimin që më kujtove sa mirë që kam dalë nga qarkullimi prej vite, se është shumë impenjative të ulesh dhe të flirtosh me djemt edhe të rinisësh këto marrëdhënie, kështu që edhe këta çuna dhe goca që e bëjnë në studio televizive dhe e bëjnë publik meritojnë vërtet një respekt shumë të madh nga ana jonë. Kështu që faleminderit dhe dua trokite për Rozën. Faleminderit Roza, e përcjellim edhe Rozën me një duar trokitje dhe shpresoj të shihemi së shpejti.
Thank you, faleminderit ju. Suksese të gjithë. Falje sa më shumë dashuri, sepse është falas. Gjërat më të bukura dhe më të mirat në këtë botë janë falas. Është puthja, është buzëqeshja, është lotja, është përqafimi, është mirësia. Gjëra pasaj të dyta më të shtrenjta në jetë janë shumë të shtrenjta. Kështu që shijoni të parat. E vërtet. Faleminderit Rozalati. Po lëviz direkte. Kalofshi mirë. Bye bye, përputhen. Mirë, ne do të vazhdojmë me programin, do të kemi edhe një takim për të ndjekur, po ndërkohë kolltuku i opinionistit është bosh, sepse do të kemi një të ftuar speciale sot. Mendoj që është vërtet e tillë, sepse është një person i veçantë që do t'i bashkohet studios. Ndodh që her pas here konkurrentët e përputhen kur bëhen pjesë e këtij programi, ndodh që edhe të kenë përplasje, po themi me familjarët e tyre, të cilët refuzojnë që fëmijët e tyre të bëhen pjesë e kësaj eksperiencë, për shkak të mentalitetit, për shkak të komenteve apo të gjithë presionit që ka një studio e tillë televizive dhe një program i tillë reality. Megjithatë, sot do të kemi një prind si opinionist, dhe kjo është e veçanta e të gjithës, sepse do të shohim në një këndvështrim tjetër se si e gjykojnë prindrit. Në këtë rast, një nën që do të gjykoj vajzën e saj këtu në përputhen, sepse vetëm pas pak do të kemi takimin e vajzës së saj. Unë ftoj në studio zonjën Nora. Zonja Nora, mirë se erdhe. Unë nuk e kam më thënë akoma se mamaja e kujt je, po kam përshtypjen që shumë të tjerë që po të ndjekin nga ekrani e kuptojnë menjëherë nga ngjashmëria që ti dhe Livia keni me njëra tjetrën. Si ndihesh, ke emocione sonte që je këtu për të dhënë opinionin tënd edhe ndoshta edhe për të kritikuar Livian? Sigurisht jam e emocionuar. Nuk është e lehtë. Unë jam e bindur që ti këshilla apo edhe kritika Livia si bën gjatë gjithë kohës. Livia ka folur për raportin tuaj që jeni tamam si shoqja dhe flisni për gjithçka me njëra tjetrën, po është ndryshim i madh kur këto komente duhet i bësh edhe publikisht. Ah. Është pak e vështirë për mua. Do të mundohen në tina sa më të vërteta. Emocionet janë të kuptueshme. Shumë emocione. Ah, shumë. Sa e bukur është. Nuk e mendova. Nuk është kështu kur fillon të fol, nuk është. Është kuptueshme. Sot fillojnë kritikat. Megjithatë, është për të vlerësuar shumë fakti që e shihni njëra tjetrën në dritë të syrit. Po. Kam nevojë me pa dritë synit. Nida, si është faktin që një prind kemi opinionist sot në studio? Është një gjë shumë e bukur dhe jam shumë kurioze të shoh ta ndjek se si do e komentoj zonja Nora, mami i Livias, takimet e saj dhe edhe gjithë rrugtimin e saj. Sigurisht unë e kuptoj emocionet, por keni parasysh edhe këtë që janë të rinj edhe janë në një emision që kërkojnë dashurinë, kështu që duhet edhe pak ai sportiviteti edhe ajo lirshmëria, për sepse un jam shumë e bindur që tani gjithë publiku ynë është më shumë kurioz të di fjalët e mamit dhe komentet e zonjës Nora dhe sesa më shumë se takimin që do realizoj Livia, që besoj me njërin nga këta djemë të që unë nuk e di me kë ka bërë takimin, po me njërin nga këta djemë që janë në luftë me njëri tjetrin. Okej. Mund të bëj një parantezë. Domethënë kur Livia vendosi marrë këto, flitëshim me njëna tjetërën, një herë i thashe dhe jo, thamë të vërtetën, sepse unë kam jetu, jam ba 20 vjeqe në këtë vend, edhe ka pas fështirësit e veta, koha që kam jetu, mentaliteti, ka qenë shumë e fështirë, edhe unë vajzën e kam hypë në gomone 3 vjeqe, kam ikë për te, sepse kam vujtë me përbalu shumë gjana. Aqë edhe divorcin, komentit që kanë ba, edhe thash, po e marrë të pak të në vajzaj me të rritet e lirë, të ba një jetë sa matë mirë, Livia ka këte që provën, edhe pengesën nga anajeme nuk ka pas kur. E kam kuptu që Livia ka nevoj me përvu për me mësu. Ashtë e drejta, ja, provën edhe mësën, të shërben ty për me përvu edhe me mësu. Nelio, ndihesh pak në siknecat? Ja, më është shumë presion, si do mund të shoh takimin tim me Livian, me prindin e Livias, shpresoj që t'i pëlqej, shpresoj që ta impresionoj edhe
mamën e Livia, si që impresionoj edhe Livia në takim. Du që thjesht të marrë një si... Jo të temë, thjesht të shofë që kam një tip aprovimi nga jo, pse jo që... Është një forcë më e madhe. Është një forcë më e madhe që do më ndihmonte. Mirë, shkojmë atëherë. Shkojmë një herë, shkojmë pjesën e parë të takimit të Elios edhe të Livias dhe e komentojmë vetëm pas pak këtu në studio. Por përpara do t'ju jap disa informacione. Me fillimin e stinës së pranverës, na vjen natyrshëm që të mendojmë për ndrim garderobe, për punime në shtëpi apo të investojmë tek vetja. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që kuleta juaj mund të bjerë dakord me dëshirat dhe planifikimet që keni. Ndaj për të marrë çdo vendim me lehtësi dhe për të plotësuar çdo dëshirë tuajën, ju vjen ndim Credo.pikal. Credo.pikal është kompania ku ju mund të financoheni deri në 200.000 lekë dhe i merrni paratë në dorë për 15 minuta. E gjithë kjo vetëm me kartë identiteti. Dhe ajo që është më e rëndësishme është që kredia e parë me një këst është falas. Pra ti mund të marrësh deri në 80.000 lekë dhe të kthesh aq sa merr. Kemi shohim pjesën e parë të takimit, shohim çfarë ka ndodhur mes ju të dyve dhe diskutojmë pas pak këtu në studio. Thë një defekt shumë të malë që unë kam. Sjellit mija, matë këqia, shumë herë, o gati gjithmonë, i kam me njerëzit që unë du ma fartë, du ma shumë edhe i kam ma afer. A shgja shumë e ka bume se lëndo njëri unë që i dojnë ma fartë, si do mos ma amin shumë herë, o edhe njës... E kuptan? Kuptan, edhe më fakt, kjo është gjë që mu së më pëlqen. Kjo është problemi jemi malë. E planoj, edhe im di me kërku falje, por këtë probleme kam. Mos më pëlqen kjo pjesë, ore, në çështë kam bëu me nerva, pse do më ndjerësh më nerva, ta kupton? Pse nuk do të kishe suportuti? Jo. Nuk do më suportosh? Në çështë jemi nerva, do të suportoj, po në çështë i ke nervat me mua, unë marr gjërat personale kaje. Pas nervat me ty, ah, si e shef, e kupton edhe. Aha, okay. Gjaj birë ku më fu. Shef të lulen? Po. Kjo lulja duket si ti, është edhe një lloj. Edhe besoj që në qovë se një lullë në nërvikoset me mu, unë të e durojshëm. Edhe në qovë se ti do nërvikoset me mu, dhe e durojshëm. Se di si e ka emrin kë lullëja, po për jave emrin lullë Livia. Falim derit. Falim derit e gjush. Ska që. Ti mi e përsevezisht një qëtësi edhe nuk gjitha shpjegoj. Dhe më fanë, ke një karakter që nërsa dhe ta nerva mi ullë komplet. Edhe desha me të fanë një diqa. Te debati që ke debati për balje që ke pas me Artionin ka pëlqyer shumë si ke fol. I tregu një djalë shumë i sjut, por gjaja më e rëndësishme për mua ishte që kishte një argument. Diçka më thotë që keni mu kap prap pak për brikin se. Ndjale kohë. Je gati, a? Jam gati për brikin, a? Mu kapë. Oh, do të them një diçka të shi. Shumë e rëndësishme që të jem qartë. Për momentin jam në një fazë ku nuk kam një pëlqim të fort, ku unë thamë më pëlqen kjo, okej? Okay? Jam t'ilan mundësin vetit me njoftë. Dhe më thonë, unë duhet të bëj maksimumin nga anë ime. Ti do t'ishtë vetë vetja, ja maksimumi. Edhe unë duhet që ti marrë hapat avashë, se me i marrë hapat shpete. E kemi pa të dy sekunda në zjerë. Shmi që... Ja, nuk i lihet, shumë herë njëri jo ka nevoj me hetë shpete se e njën, a kumë tani, por thjeshtë të njëhet, din thjeshtë. Be, duhet me bo hapin kohën e durë. Nuk e di, sari që jam me ty, unë thjeshtë ndje një si tip lumëtërie, që më vjenë, edhe më bonë që të qeshë, më bonë që të lumëtërohem gjithë gjithë kohës. Këshu ndje. Tha që Gizela ka një karakter shumë të fështirë. Ti, si e më ndanë, në sensin që nuk të pëlqen, apo që du të kishe pranu, du të kishe hecë për para. Te Gizela nuk është fakti që ajo duke shumë hiri, pasigur. Duke, jo, nuk do të thëshaj pasigur, po i luhatu. Njëherë me ndonë diqka, njëherë me ndonë diqka tjetër. Përsa ko Gizela vazhdojnë që të ketë të luhatjet, unë do stepem. Momentin që do e shofë që Gizela do japi një si tip stabilitimi, noshta mund të dalë. Po është gjithmonë një ndoshta e madhe. Okej, okay, dhe më që është një mundësi për të prapë të komet, po fëjse pak të zemë, pak të manje. Po, prapë është, okay. Të më thonë, është gjithmonë, si që tashë, ndorë të cilës edhe ndorë të situatave që do kryonë, se më ke djetë asë jërë. Lodha e qikë të nejtë ullë, e ke bezdi të shtrihëm? Haj, shtrihëm sa dush! Desha me të bëj një pyetje, të brikja, shëf konkurencë? Po të shtej që se dela dhe ti, është një konkurencë, po thëjmë se është neqme, normal që është edhe briki, edhe... Po ja konkurencë që jam gjeloze, kuptan, nuk disi me të shpjegu, por... Ne i brikit nuk kam asilo e gjelozijet, është një vajzë, e respektoj shumë, se ju, ala nuk kini dalë,
keni pas një takim në studio, por do të jetë shumë më ndrysh në momentin që ju do të dilni. Nuk e di, po ndihem shumë mirë tash. Derusha. A ke pa që ka derusha? Ti kam pa. Një simbol që s'do e shprehim, një arush i vogël, një arush i madh. Unë i kam prapë arushat në shtëpi. Tartionit. Oh, them t'i hapësh Giselës, se deri tash asaj ta i duan. Mirë, shkon Elio në vendin e ti, e pashë edhe në takim, edhe në fakt nga takimi në takim, për ju shojë më të afërt, po edhe tani zgjodhej që pjesën e parë të takimit ta ndiqe afër Livjes. Jeni afruar shumë me njëri tjetrin. Po, Livja është person që më vërtet mund përcjell gjithmonë lumturi, më bën gjithmonë që të ndihem shumë, shumë mirë. Thjesht më bën që të ndihem i qetë, ndihem atë... Më ofron siguri? Më ofron edhe siguri. Mendoj që me Livjan mund të më thonë qa do lloj mendimi që më vjen në kokë, qa do lloj ideje që kam. Edhe e di që nuk do jetë person që do më gjykoj, po do më kritikoj, do më japë një feedback vetin, po nuk është se do... është person që thjesht do më shaj për atë që them. Livja, po për ty, çfarë ndjesish të përcjellë Elio? Kjo gjë që po thot Elio, faktikisht e kam thënë edhe unë te takimi i fundit që kena bërë, është shumë e vërtetë. Ne kena një komunikim, edhe si kam thënë unë mund t'i them çfarë du, edhe ai do të më kuptojnë. Nuk është një djalë që thot gjithmonë po po. Thot, ka argumentet e veta, kjo gjë mua më pëlqen shumë. Pse kjo lejon me kriju një gjë me fundamenta shumë të mira, shumë të vërteta, shumë nuk ka sekrete, e kupton? Që një njeri nuk duhet të pas frikë me i thënë edhe një gjatë të gabume, pse ai ta lejon që mu kuptua me mishku dhe me thënë in kontra një tjetrit, si thosh ne. Edhe kjo gjë më pëlqen. Zonja Nora, ju çfarë mendimi keni krijuar për Elion si një djalë pretendent që mund të jetë në krah të vajzës tuaj? Mu Elion më pëlqen shumë, sepse është një djalë i qetë, i edukum, shumë i edukum, edhe shof tek ai një njeri që mendon, domethënë të respekton, të ndihmon për mundi mirë. Edhe vajza ime më thot këtë, që ai mban me mundi mirë. Fakti që është i amël, i qeshur, pozitiv, është një gjë shumë e mirë. Edhe një vajzë duhet ta kërkojnë këtë te çdo djalë. Duhet ta kërkojë ose Megjithatë, Livja po mundoje të tregoje e qartë që në fillim, Elio, me ty, duke të treguar edhe të metat karakterit të saj, po edhe duke të thënë që në një ndjenjë shumë të fort nuk ka mende për ty, prandaj donë të tishtë shumë e qartë për këtë. Megjithatë, kjo që ju po bëni, takimet që po bëni, është një mundësi që po të jep edhe ty edhe vetës për të njohur më tepër. Pse mendon se e bën Livja këtë? Besoj që tishtë do të më njohë më shumë, do të di se e ka edhe pëlqim. Normale, si shtot edhe Livja nuk është edhe që i fort, unë mendoj se është i fort. Nuk është dhe se mendoj, po prap... Se mendojnë që është i fort? Qëfar shetë tek Livja që mendojnë që ajo me fjallë të thotë që nuk ka një pëlqim të fort, por realisht e ka këtë pëlqim të fort? Është ishtë afirmiteti, mënyra se si rinë me mu, se si fletë, si komunikonë. Ajo mund të regonë që ka një pëlqim të fort, ka një diçka që me vërte po thjesht nuk ka qef të apranoj. Nështë ka të bëj me faktet ose me situatat që ka pas më për para, por du që t'ja ullë komplet atë barierë Livjas, t'ja heqë komplet këte loj mrojti që ka vurret vetës, ta bëjë që me vërtet t'a pranoj pëlqimin që ka. Neda, si me ndonë, pëse do Livja t'i parapri këto gjëra? Ndoshta nga gabimet që ka bërë më parë në program, do t'jete sigur që gjithë shka është në regull e ka nën kontrol me njëherë? Unë mendoj që Elio ka një problem në këto mes, ka një taksirat kur i thonë. Po përsëritet pak historia e Irisit. Irisi para disa kohësh, edhe besoj tani mund të jetë shoruar ose jo, po ka vazhduar këtë program me një plagë. Me një plagë që unë besoj që i ka reflektuar në raport dhe me djemë të tjerë. Dhe kam frikë që historia e njëjtë përsëritet dhe me Livja. Kam shumë e rakë dhe mendoj që lufta jote më e madhe, Elio, do jetë që ato plagën e Livjas ta dish, ta qepësh edhe ta kurosh me qetësi dhe avash. Por, kujdes, Elio, sepse Borat bëri një pyetje shumë interesante dhe duhet të reflektosh pak më thellë. Pra ti je në dyzim ndërmjet asaj që të thot Livja dhe asaj që të shpreh. Unë, si vajzë, më shumë do të dëshiroja që një djalë të dëgjonte ato që i them.
dhe jo se si sillem, sepse unë ta kam bërë një çik analizën e natyrës së Livjas. Livja djem ti bën të ndihen super mirë. Super mirë. Livia ka bërë një djalë këtë sutë dhe dashurohet për 4 ditë, kështu që ne i dim aftësinë edhe çfarë shkakton ajo tek çunat. Kjo është ajo që unë mendoj, pak të marrë sa pam deri tani bërë.